إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال جل ذكره: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أما بعد، falënderim edhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall, krijuesit, furnizuesit, sunduesit, mbikëqyrësit dhe të adhuruarit me të drejtë vetëm tek kësaj gjësie. Atë falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavat dhe selamet i adhurojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Zotit xhallahu ala qof mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Jemi në prag të një ngjarje të madhe, historike, në historinë islame, e cila ngjarje ka ndodhur para shumë viteve, dhe kjo ngjarje me fjalë është regjistruar histori reale që ka ndodhur me udhërin e Allahut Azza wa Jall dhe që është në ndobi të islamit dhe muslimanëve. Ajo ngjarje është historia e Isra's edhe Mi'rajit, që ndoshta dikujt në atë kohë ose shumë prej tyre ju ka dokur një ëndër e thjesht ose një prall e trilluar, Allahin e ruaj. Ndërsa edhe në kohën e sotit, kur dikush e dëgjon në detaje këtë ngjarje, mundet më shpreh ashtu. Mirpo ai i cili ka iman në besim, beson në atë çka flet Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thotë: sami'na wa ata'na. Kemi dëgjuar edhe i bindemi dhe i besojmë pa pikë më dyshje. Përndryshe rrezikohet imani i besimtarit dhe besimtares. Isra'i dhe Mi'raxhi nuk është vetëm një tregim i thjesht. Ulemaja dietare tonë kanë shkruar libra për këtë meselë, për këtë çështje, për këtë ngjarje madhështore. Por nuk dua të ndalem në detaje për ngjarjen e fjalë, gjasë kemi folur para 4 vite në kur kam hyrë imam. Sot vetëm dua që ti shkoçis disa urtësi të kësaj ngjarje dhe disa mësime. Nga se nuk ka shans me ndodhë që Allahu me obligu diçka të dërguar në ti ose umetin e ti, e që obligime në fjalë mës më konë ndobi tonën totalisht, edhe dyta mës me pas urtësi dhe mësime nga obligime në fjalë. Allahu Azza wa Jall e ka bërë këtë ngjarje me urdhën e ti edhe me fuqinë e ti normal, dhe kjo ka ndodhë se kështu ka dashur Allahu Azza wa Jall. Pika para për mësimi parë, Isra dhe Mi'raj. Isra dhe thot udhëtimi horizontal i pejgamberit alayhis salam nga çapja e bekuar deri në shtëpinë e largët, e cila gjendet në Palestinë, Kutsi Sherifi. Ndërsa Mi'raj do thot udhëtimi vertikal që e ka bërë pejgamberi alayhis salam nga Kutsi Sherifi, Palestina, drejt pjedestaleve të lartë të qiellit deri në shtatë kaçej, derisa u takua me krijuesin e gjithësisë, të adhurojnë e vetëm atë tek sasia Allahun Azza wa Jall. Dobija dhe mësimi i dytë që mundemi me nxjerrë nga kjo ngjarje është se Allahu Azza wa Jall na tregoi që këto dy vende janë të shejta. Cilat janë ato? Mekeja, Çabia, edhe xhamia e Kutsi Sherifit në Palestinë. Sa që ka dhënë pejgamberi alayhis salam, a i cili e falë namazin e qabe, namazin ti është më me vlerë se 100 namazë me i falë diku tjetër. Për shambu, një gjumo që e falë gjunic, apo një drek, apo një aksham një aci, qatë gjumo, nëse e falë qabe, është më me vlerë të Allahu se 100.000 gjumoja që i falë gjunic, Allahu akbar. Për dhe sy njerëzit, bojnë hyqym, sa ma shpesh me shku numre, bojnë hyqym, sa ma shpesh me shku në haqë. Andaj ose vapi madhë, se është trekti fitim përurëse për çdo besimtar dhe besimtare.
Dhe vërejt e një drejt që e falë gjunit, nëse e falë qatë drejt në qabe, veç farës, edhe sunet, dhe thotë sa 100.000 drejt që e falë në gjunit, Allah o përë. Aja vlenë, mi dhonë pasaj 1.500 euro, pasha zotin ja vlenë me miliona me dhonë, sa është bytje që një të jotë, nuk është bytje prektia kësë i bote. Andaj i lumja e që dinë e botë prekti, në ketë forë me zotin që lewarë. Ndërsa vlera e kusi shërikit, ka shumë pozitë dhe të bade, por mjafton atë që ka thonë për Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, falja e namazit në Kutsi Sherif, Palestinë, ka vlerë të Allahu sa 500 namazë mi falë diku tjetër. Andaj, një namaz që e falë Gjunit, apo një që e falë Palestinë, ka vlerë ma shumë se 500 namazë që i falë në fshatin apo komunën e vizinit të jeton. Andaj, ja ka vlerë me shku me bu një vizit, pas ka vlerë të madhe, mi afton vesh një namaz me falë, edhe do gëjtë e sapi i bjenë me i falë 500 dreka. A kime na punë nuk sënë? A kemi mangësi namazet tona? A ka ndonjë periudhë që s'kemi fjalë, s'kemi falë hiç? Ka. A ka mundësi me kompenzu këto gabime? Ka mundësi me tëubë, edhe me shku me vizitu vendet e shejta. Për ta arsye ka thënë pejgamberi selam, la tushaddu rihalu illa li thalathati masajid. Nuk lejohet me marr udhtim enkas për adhurim, ibadet veçan për posën në tre vende. Ku si shërifi Medinja xhamia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe çabja Mekija e lekuar. Dobija tret, rrallës është Allahu me këtë udhtim në ka bu me djetë një qka tjetër. Edhe një mësim tjetër. Cytës a gjithë mësim? Mësimi në tregon që qfar vlere edhe pozit madhe ka Resulullah sallallahu aleyhi sallam tek të gjithë pejgamberët Allahu. Sa që në Kutsi Shërif ka dal imam i gjithë pejgamberve. Për të si Allah tha Walakin Resulullah wa khatamen nebijin. Kjo është pejgamberi Allahu. Edhe është, pra është vula e gjithë pejgamberëve. Gjithë pejgamberët i ka përmend Zoti me emër. Isai, Hudin alayhis salam, kështu më radh. Ndërsa ka ardhur puna me përmend Resulullahin, s'ka thon Muhamedi. Ka thon Resulullah ose ka thon Nebi, ose ka thon Khatemun Nebiin, ose ka thon pra vula pejgamberëve, ose ka thon i dërguar Allah, ose ka thon pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Andaj respekti të madh që ka pas edhe vet Allahu azhajal ndajti pejgamberi. Andaj na duhet të nxitemi që ta dojmë këtë pejgamber, të jemi krenar që jemi prej momentit të tij, edhe të jemi krenar që e pasojmë rrugën e tij të bekuar alayhi salatu wasalam. Mësimi i radhës që ka dhënë ulemaja është se kjo ngjarje ka nxirr pa edhe vlerën e madhe që ka namazi, që nuk ka hajgare me namaz. Kom vakt falna, s'kom vakt falna, s'kom kjo punë kështu. Për të arsye i vetmi obligim madhur në islam që është obligu drejt për drejt, direkt raport me pejgamberin Allahu dhe Muhammedin Allahu dhe pejgamberin e tij është namazi. Direkt e ka obligu Allahu pejgamberin për namazin. As se ka qundi Gjibrilin me i thonë fuj është obligim namazi, as ka zbrit ajet, por di mënyrë direkte dhe mbi 7 ka qenë që në ebë me kuptu që kjo punë është punë e madhe dhe është punë madhështur në islam që namazit dhe nuk ka hajgore me ta. Mësimi radhës që ka dhënë ulemaja është që pa tjetër njeriu gjatë jetës e ti, gjatë biznisë të ti, hoxha gjatë davetë të ti, duhet me pas një kratë fort, një shok besnik, dhe kjo besnikiria e shoqërisë del në raste kritike, në raste ku të tjere ta këtë shpindën, ati shifët shoku besnik, ati shifët a i cili donë për Allah, edhe a i cili nuk ka asfak në mundi që të ti. Para me të në të ndërrua që matë, në atë posë ka pas, veçdene ka pas. As ka pas kërë, as ka pas aeroplan, ku që s'ka pas? Edhe i nërgurë Allah, kur ja ka plasu këtë ngjarje, mushrikive i lëtarve, kanë fillu me muajgare. Edhe kanë thonë që tashë kimi rastin, me sulmu, edhe me pengu se kësë fotin të ishë mundaj. Mirë po kanë di ku me shku. Ku kanë shku? Kanë shku që të Ebu Bekri, i cili ka qenë një riu, i cili ka dhonë krejt pasurineve, deri dinarën e fundit, me mbrojt këtë fe, me përhap këtë mesaj, edhe ka përkra vazhdimisht pejgamberin alayhi salatu wasalam vetëm e vetëm me jetë përpara feja Zotit xhelalu ala. Andaj pak si njerëz, as hoxha s'ka mundi me pas sukses, as biznesmeni s'ka mundi me pas sukses biznesin e tij, as profesori, as tjetri. Kemi nevojë për si njerëz, për si burra. Për të arsye, kur shkon këta njerëz, çka thanë? S'po lomi të tjerë me shkon xhami me i thon, hoxha këtu ai këtu, pejgamberi këtu. Po shkojmë direkt te cilësi, te shtylla kryesore që pembron këtë pejgamber. Ku më shkon te Abu Bekri? Edhe kanë shkuar i dhitorët, ja kanë trokit djerën të i gamerit a.s. edhe i thanë, më falë ja kanë trokit dhe mu bërën të i thanë, kena orë me të kazu diçka të qudishme, që pas sotit
ti s'ke me përkra këtë njeri, se na e din që je i meqëm, e din që je i drejt, andaj kur të ndish ka po të regojnë, ke mu lërgu pja tine. Ebu Bekri s'kishtë të gjush ka ka ndohë me pejgamberin, s'u ka rikdojnë, halo. Shukoni besnikëria e shokëve me zveti. Ata i thanë, e shokë jo që ti kishë në mas, për përkra financiarisht, për përkra me fort, me vishë me shpirë. A i për thot që pronë, që shukon të ne, në qabë, në meke, ka ardhë Gjebrail Amini. Me një burak, kemi shku në Palestinë, pra ati të Zoti, u këthy, a ne i krej, ka falë dyre kate, thot, dhe rishte kemi di që është shmendur. E kemi di që së katru, a ma shtje ka pulosë. Ta është e pritin, shabu thot e Bubekri. Shka i tha e Bubekri? Tha, a ka thonë e këto? A po thot e që shdo? Valla vetë ajë, që thonë e me gujnë e vetë në vëzmire. Thot, pasha Zotin, nuk deli nga goja ati, asgjë, jashtë atë vërtjesës e dhe rarit. A i sërën, a i nuk shpif, a i nuk krilon. Edhe kura dëgjoj këtë rast, Ali s.s. janë ndoj nofën e Bubekrit, asit dit, i drejti, i sinqerti, nga se më shumë dhe ka përkra, këtë fej, edhe ka përkra, Resulullah s.s. Edhe zbritën fjallet Allah, ma dhalla sahibu kumu wa ma gawa, wa ma janë tiku anin hawa, in hua illa wahyuha. Shoku juaj, Muhammed a.s. O ju Mekas, nuk arshit, as nuk trilon, as nuk shpif, as nuk flet nga e fshiti, as nuk flet se i kojtët. Çdo fjalë ti që e fol, çdo uzim, është parë direkt nga Allahu Azza wa Jalla. Andaj mos u shoni aspart. Dhe këtë e vërtetoi Ebu Bekri hala pas brit ajete të para të surës Nejm. Ebu Bekri e vërtetoi tha se goja e tij nuk çet rre, nuk çet trillim, ai nuk shyr me fitu në korris të Islamit për kundrazi. Sakrifikon më prap kjo fje e bukur dhe kjo fjalë e bukur. Pasha Zoti ka shumë sime me këta pavonë mbylli. E fundit është, dhe kryesoria është apo ensimeve, është që Israja dhe Miraxhi ka ndodhur, është vërtet. Mirë po për ne është diçka gajb e fshet. Andaj ka qeni parfur me sprovë, testim i imanit të njerëzve në të kaluarën. Mirë po edhe njerëzve në kohën e sotit. Për të shyrë, nëse keni po e shonë dhe Miraxhin, ase keni përjetu, pare kemi lezu se ka lemru për të Allahu dhe pejgamberi alayhis salam. Andaj na besojmë gajbin për të arsye prej shtyllave të imanit besimit, cila është el imanu bil gajb, besimi në gajbin, në të fshehtën. Për arsye Allahu kur i ka cek cilësitë e njerëzve shpëtuar ditën e gjykimit. Edhe njerëzve të mëshëm çka ka thonë el ladina yu'minuna bil gajb. Të devotshëm dhe të shpëtuar janë ata të cilët e besojnë gajbin në fshehtën. Na nuk e keni pa, kësë keni pa Allahun, por e besojnë, e duam, edhe në dëgjojnë. Na se kemi pa Rasulullah, por e besojnë, e duam, e pasojnë, dhe përmallohemi me taku Rasulullah dhe Allahun Azza wa Jalla. Allahu mas ma privon nga kjo gjë e bukur. Na se kemi pa xhenetin, se kemi pa xhenemin, se kemi pa Isa dhe Miraxhin, të gjitha janë të fshehta dhe gajbë për neve, por i besojnë se kështu ka thënë Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wa salam. Andaj këto mësime le të reflektojmë jetën tonë, nga se jemi njerëz, kemi nevojë për njerëz të cilët e përkrojnë këtë fe, e duan këtë fe, edhe i përkrojnë ata që e përhapin bukurinë e kësaj feje. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum fima qultu wa bima sami'tum. Astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.